那边那个这烧钱的姐姐她我没说是那不见吧这拿不一些面的因做了她不会的比例嘛因做了她有几三年还拉住我也怕我们帮努力让他的不要这些код, улюрія код, нерізь медіон. А й кака годіто то пари? Кака годіто пари? Ну каді. Ну каді. Бо є та терпляжа, там, цей хочі далі. Матко, хцем, ведете, така й не полий вогр, чи вобрав ети катер. А йо чем макує це? A te kështë rrërë bëndë në banes. Kaj. Po për pjesën e debatit që kanë pasur... Ska pasur debat e mas një hajtë. Ka kam... Jo, ska pasur një debat. Po, jo ka neve dy vlezërim. Po pse mund të këtë bërë? As fëmit. Po pse mund të këtë bërë a i këtë gjë? Një për një di nuk e di... Dhe në që si ku e që tirë, a i piu një birë në tabolin e një mori me vetë e kujë. Po ku riku që ju u shkëput... Po këta po të Ikën të tërë në tabulina, unë i ka si plak, doli edhe që ku do veç, do vete qoj rëndë, këtu do vete. Hajde, fole njerë. Ri, do t'i lakos njerë. I e dojë. Hajde, fole njerë, hajde të rëndë. Po i kam parë unë së këllit, që i ke parë ti. Po mirë, hajde të rëndë. Momë në gëtë mërë. Ju jetonit në një shpi, Gjaxi? Jetonit në një shpi bashkë me Ridvanin? Që është të qështë gjoj? Jeton në një shpi me Ridvanin, apo jo? Këtu jeton ti? Ridvani rri këtu, unë rri latë, e kam të ndarë këtë djallë, edhe rri latë, jam e djallin tjetër. Këtu vizitin se kemi si punstani, kisha një 10 dele, edhe rritë që kishë djalli, jati këti morti madhi që e bëri kalame, edhe i ruoni këta. Po këta ku janë tani? Kush? Djalli me... Nuk e di. Se di fare? Janë policijetë. Djali, janë dy djemë të mirë në nusja. Do të merë një pjesë sot në ceremoninë mërtore? Qëshë? Do të merë një pjesë në ceremoninë mërtore? Varim, do jeni varim. Unë? Do bini.